Del në shitje një apartament siç mund ta keni ëndërruar. Ky penthouse meriton të gjithë vëmendjen tuaj. Ky apartament është penthouse, gjendet në katin e fundit të kompleksit Doko dhe për më tepër bëhet fjalë për një duplex. Në mënyrë të detajuar, ky apartament ka sipërfaqe totale të brendshme 270 metra katror dhe 28 metra katror sipërfaqe përbashkët. Disponon në total 4 dhoma gjumi. Tre tualete, dhomën e ndenjes, një kuzhinë të bollshme, një ballkon të madh dhe dy dhoma lavanderie dhe korridor i gjatë i cili shpërndan të gjitha këto hapësira. Ky dupleks lidh katin e sipërm me shkallë të brendshme me katin e poshtëm, ku sipër gjendet një dhomë gjumi, dy hapësira të lavanderisë dhe një tualet. Investimi është shumë cilësor, arredimi modern, elegant, komod, Luks e plot stil. Kuzhina është arredim italian i markës Toza. Pajisjet hidrosanitare të gjitha porcelanoza. Ka sistem chiller, kondicionimi të markës Fujitsu dhe çdo gjë tjetër e brendeve më cilësore. Fiks një ambient që do t'ju bëjë të mos dilni nga shtëpia. Nuk kemi mbaruar, ka akoma. Gjithashtu në çmim përfshihen edhe dy garazhe në pronësi të apartamentit.